Batutë. <laughs> Mirë, duha ka dojte në tjetër pikë, drecësia e re. Zoti Qefalia, ju keni qënë sot në spak. Po. Arsyeja, që ose po, mund të thuet... Po, me kam bërë dhe publike, paracitja në spak ka qenë për të dhënë dëshmin time si person që kam DNI për protestën e 21 janari të vitit 2011, ku mbetën të vrarë katër protestus. Kam dhënë dëshmin time para organeve për katsë, shpresoj shumë dhe kam e plotë duke parë në konsiderat seriositetin që kishin përfajsusit e spakut për t'i shkuar gjës dheri në fund, dhe jam i bindur që mës fundit të ketë një ndëshkim që shpirtrat e atyre katër protestusve të cilët sot nuk jetojnë më, të rahatohen ku autori të ketë një emër. Dhe kjo ka qenë dëshmija ime që kam të zëdhën sot para oficerve të spakut. Nërko, Doa një komend nga në juaj në lidhje me drejtsin e re. Si unë djetë fillimish kur patë ato pamje të arestimit të Zotit Meta, dikur ju e keni votuar për President të Republikës 2017? Shiko, ne përmëndëm edhe më parë që kemi vendosur bashkarisht me 120 votat të deputetve për të rëndë akort me të minat dhe të këshiat që siel reforma në sistemin në drecësisë dhe veprimet që po kryen nda drejtuesve të lartë të qeverisjes, duke përfshi ministra, deputet, kryetar, bashkishtë, të cilët paracitem pra në organit të, të akuzës, apo pse jo janë duke vazhduar procese. Natyrisht, kur ka të tila veprime, pra që kohë sa nuk kemi ende një verdikt përfundimtar për, për cilin do përfshi këtu edhe Zotin Meta, unë nuk hezitoj që të bëj komente mënyra se si po veproat apo cila është akuza, sepse nuk e kam ledzuar dosjen. Do ishte shumë mirë që veprimet të tila të kryen në kushte normale, por, por si që kemi parë dhe deputetin tjetër të Parti Socialiste në këtë formë është vepruar, dhe është gjetur një mundësi që edhe arestimi i Zotit Meda të ishte në këtë formë. Nuk jam partizan një përdorimit pa tjetër të dhunës për të demonstruar dhunë kushdo qoftë, po praq kohë sa kemi besuar të drejtësi se cili individ duhet të përgjigjet dhe të justifikoj që është i pafajshëm për akuzat që ka. Ka frik Partia Socialiste eksponentë saj nga drejtësire Zotit Qefalia pra duke si kur shkryruaj një loj frike, po themi, si do mos të mazëranca që është në numra më të mdhenjë para drejtsisë. Sigur, nuk ka arsye të ketë frik, sepse praqë kohë sa ne e njojnë të drejtsi, pra i shko e suportojmë dhe e mbështesim spaku, organin që është kryuar për të hetuar, ne nuk ka arsye për të pasur frikë. Askush nga partia socialiste nuk e ka pasur mburojen politike që të vej për para organit dhe thotë unë jam mbështetës i parti socialiste dhe nuk do hetojmë apo nuk do paracitem. E tjilë ishte sot dhe ime sot me sot e në kele, dhe li oh. A i tha që falia ka qenë në spak, po më kam qenë për të dëshmuar dhe për të par, për të dhënë ato dëshmitë të cilët kishin përën me atë situatë që u kryua në bulevard, me ato katër të vrarë. Dhe ndoshta nuk e di, dhe këte i thash dhe me batut, ndoshta keni qenë edhe ju diku strehuar atje të garda, apo lartë në ditaracë. Kështu që në këtë kontekst nuk është se mungon uh, dëshira për të ambështetur spakun. Askush ka përfajsusit e Parti Socialiste. Me qëfar do...